E di ti kush Allahi? E di ti kush Allahi? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. A e di ti kush a Zoti? E njef Allahin ti? A e di kujt i ki ba gjynah? A e di çka mundet me të gjetë? A e di ti pasojën? A e di se Zoti ka shkatru popuj për gjunahin? A e di se Ademin e ka qitë pi xhenetit për një gjunah? A e di se Iblisin e ka qitë pi xhenetit për një gjunah? A e di se e ka shkatru popullin e Nuhit, popullin e Adit, popullin e Themudit, popullin e Salihut, popullin e Shuaibit, bijtë e Israilit? A e din se Allahu ka shkatru popuj me erë? A e di popullit Lutit çka i ka gjetë? A e di për një gjunah çka e ka gjetë popullin e Lutit? E ka ngrit Allahu xhele xhelaluhu me krahët e Xhibrilit. Këtë Jordanin në qill. Populli i Lutit u kon n'ta. E ka ngrit qill, edhe e ka.